kërkesin penale e theksoj, që kam bërë kallëzimet. Dhe ju e dini farë mirë që kallëzimi rem dënohet. Unë, nëse kam bërë kallëzim të rem, dënohem. Nëse edhe për deklaratat që vazhdojnë Fevziu të Salianit, unë kam bërë pati. Deklarata shqipe, se tani më rënë synë status. Një sekundë. Duke e parë. Zoti Balla thatë që mund këtë qenë rastësi. Si pas timsit, në 18.8.2013, keni udhëtuar me autovetur me personin. Një sekundë. Së mund tjetë rastësi në avion, se e kuptoj. Një sekundë. Në që se udhëton me autovetur, 2 vjetë para së satanije, si që deklaruar. Nuk është vërtet, ma, nuk është vërtet. Fare, nuk e kam njohë në atë kohë. Po si, o të thotë, po një sekundë.